I përket kulturës dhe vendit nga vjen. A di që njerëz nga Struga janë miqtë të mi që kam darsëm në Velesht, në Strugë. Ata janë shumë të respektuar, të nderuar, të privilegjuar. Si ka mundësi Alba Pollozhani të del jashtë binare? Si ka mundësi një gocë e bukur, e mirë, e artikulume, me pa gënjeshtra, me rrena, me mashtrime, me gjithë? Ua, a shkove te vllau i madh me të regu, pse vllau i madh nuk ka kamera këtu, nuk ka shikuar që kam bërë? Ju e dini që unë jam kuzhiner, jam 12 vjetë përvojë dhe kam dhe CV kontrollu. Unë e luaj me thi kështu nëse, kupton, nuk ka lidhje me ty, po ti je, do më thënë, je njofur në shqiptari si drama më një vajzë që bon drama. Urdhëro? Të lutem. Po, vallai, ajo droni ishte Nita, kush ishte Nita shoqe? Pra shoqe që kemi ke folë gjithmonë, apo? Nita, të dua! Të lutem, lap. Po, orno. Jo, ti ajo e cila kur vjerdi të arë, të ra dhoma, të ra asia. Pasi e përdore thikën me nerva, të ra, të ra, të ra, të ra, që përdore ti. Të ra, kere, Pasi gjë aty, ngjit me mu, të lutem, lap, më rri larg. Po, një metër kam të drejtë me nejtë. Të lutem, më rri larg. Edhe pasi ty, pasi ty të ra, të ra, të ra, larg, lap. Të ra loja, dhe çka bëre, shkove të Ludo, dhe bëre një loj falso, si thaj, të dua, besa një ditë nuk është bërë, as nuk ka bërë, as make-up, sepse u largu Ludo, duke pasur parasysh që e pa të arsyeshme me net, me njerin, më artikulum, më edukum, më privilegjum, zonja e nderume Higjeta. Dhe momenti që ne e provokuam, si do të ishte e zonja Alba me najt me zotniu, më falë, zonjën Higertën, dhe kjo është bërë gjeloze, gjeloze, katastrofale, s'është e vërtet, kjo është gënjeshtra nga ti, këto janë gjërat gënjeshtore, këto janë, s'është e vërtet, kjo s'është e vërtet, jo, unë s'po të afrona, unë jam në mes, të më thënë në zonën time, Stop, 10 cm, afër teje, Dhe të lutem, shko flit me tjerët për mua, Po, jo, jo, nuk flas une, unë nuk flas une, flas vetëm me personin e dur, ti e gënjeshtare, ti këtu ki bërë çka s'ki bërë, ti s'është e vërtet, është tur, është mare, shko te dhoma e rrëfimit, thua e vllaut madh, dhe ai shikon kamera, nëse është ashtu, unë e më qesin jashtë, është zarf i zi, kur gjitha, ajo është drejta e tyre, unë jam në shtëpi të tyre, do më thënë, më falë, më vjen shumë keq, momenti që unë qoj te vllai i madh, do të thotë, ti re, prej 7 kat, tash ki shku në 18 kat, ki ra pa të shtyrë fare, mos më prek të lutem, mos më prek të lutem, mos më prek të lutem, jo, nuk do të shkoj larg teje, jo, jo, lutu Zotit, nuk ke nevojë me më lutë mu, ne lutemi vetëm Zot, lutem në xhami, në kish, edhe shumë vende tjera. Kështu që unë rri ku të dua, ku më do zemra. Mos është edhe kështu qyre, e ki ato patate atje, ato çipsa, cila ajo bereqeti Zotit është, ti a e ka gjujt kjo? E përmen? Po, çipsi, pasi përdore thikën Jo, s'është e vërtet. Ti ki përdor gjitha, ti ki përdor dhe shkop kundër meje, ti ki përdor shkop, ti përdor, ti 20 herë ki gëreni, ti mare turp. Po, e, mos më prek, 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 Rri larg Mos më prek, unë po po të bëj. Apo bëj diçka? Të lutem, rri larg meje, pasi përdore thikën me nerva në mënyrë s'është e vërtet, është rran, unë jam kuzhiner aty, kam qenë duke bërë sallat, ki pa qese aty, duke bërë qese, mos kam bërë kështu, mos kam bërë kati, nuk kam bërë kështu. Pa asnjë gjë aty, vetëm nga tensioni që jo, kishe bisedën me mu. Është mare, turp, ti je, ti edhe Bigut njofin produksioni për drama. Të lutem, Ty të një edhe shqiptaria, ti për drama je super numër një. Ti qajsh, më të nuk kam parë një person me qajt, pa lotët, të kom pa vetëm Alba Pollozhani. Mos më prek, mos më prek. Mos më prek. Thikën me nerva ashtu si që përdore ti. S'është e vërtet, është gënjeshtër e përsosur dhe e kulluar, e kulluar, unë nuk flas për një çdo ditë që ty. Fakti që po rri po e bën me qëllim kur e din shumë mirë. Alba, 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 Të lutem, rri larg meje, la. Gënjeshtare, Alba, Të lutem, bëj vetes si nder dhe shlyj gabime që ke bërë dhe rri larg meje. Gabime që ki bërë ti në këtu, ka mu shkrujt në historikun e bigut, Alba që ka shkrujt kështu. Që ka bërë, se është e vërtet. Si tensione pata une? Une tension, ti pata tension, se une isha, une isha la, më dhe non stop. Mishi aty, të lutem është e vërtet. Ishte sallata, s'është e vërtet. Isha të bo sallatë. Ti je gënjeshtare, ti je mashtruse, ti je femër që, që shkon në për burrat martu. Ai ka qenë martu ma i, Ludo. Të po, lutem rri larg meje lap. Shumë keq. Të lutem një dhunues fizik nuk dua ta kem afër meje. Unë s'jam dhuni po dhunues ti je dhunues fizik. Të lutem nuk dua ta kem pranë meje. Kokër gjumit kom nejt, kom qenë. Ti ki mu, ti ki. Lutem, ç'është Të lutem rri larg meje se një dhunues fizik nuk dua ta kem pranë vetes. S'është e vërtet. Rrence. Dhunuese shumë e madhe. Një dhunues po, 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 fizik që kap edhe thikën. Të lutem mos rri. Pse, s'ka ardhë kjo natën mu, jo, ku për gjumit kam qenë? Me limin. Me limin, 20 herë më ka gjujt, 20 herë më ka grek kështu. Pa tjetër, vllai madh. Të lutem, je ti që shtyeshe. Këta që të ma po. Je ti që shtyeshe dhe bllokoje kalimin tim me limin. S'është e vërtet. Të lutem shumë, stop, lap, se ke jo. përdor thikën me nerva dhe tensione sipër gjithë me mua. Hajde, doj që... Pa pas asnjë frut, asnjë perim dhe asnjë mish aty po Hajde, doj që... Roma kapitali! Hola! Hajde, doj që... Të lutem, rri larg meje. Hajde, doj që... Lutem. Hajde, doj që... Roma kapitali! Rri larg meje. Hajde, doj që... Hajde, doj që... Të lutem, rri larg meje, po ta kërkoj si njeri dhe në rast se ke pak sedër njeriu, qëndron larg një njeriu që të po. thot 100 herë të lutem, rri larg. Jo, nuk do rri. Të lutem, rri larg meje se nuk dua një dhunues fizik pranë meje. Nuk dua. Një njeri që kap thikën në tension dhe me nerva. Është marrë dhe turpi. Turpi. Të lutem, lab. Turpi. Të lutem, rri larg meje. Turpi, turpi. Ti je turpi, turpi i shqiptarisë. Ti je mas vetë halli. Të lutem lab, rri larg meje. Edhe pse gënjen, si, si ka mundësi? Nuk dua të kem afër një dhunues fizik që përdor thikën me nerva pranë meje. A je ti ajo e cila e dha shpresë edhe tonit? Nuk dua të kem një dhunues fizik që përdor thikën me nerva pranë meje, nuk dua ta kem afër, të lutem stop. Fal, Toni ja dha, shenjë dashurie. Nuk dua të kem një dhunues fizik që përdor thikën me nerva pranë meje. E kulluar, ti je gënjeshtare. Të lutem shumë, nuk dua të kem afër meje një dhunues fizik që në tension përdor gjuhë dhune dhe përdor thikën me nerva. Fal, a ki qenë ti kur kur kap me limin që kjo më dhunoi mu? Nuk dua të kem një dhunues fizik. Po jo, të lutem. A je ti aty? Që përdor thikën në nerva, të lutem stop. A ku ti po ti ti sipas teje pa mish, pa fruta, pa perime, vetëm në tension me tyrën e skuqur nga ana jote, në nerva e sipër e përplasë thikën, 100 milion herë aty nga nervat edhe nga tensioni, të lutem shumë nuk dua të kem një dhunues fizik pranë meje. Hajde, dojë që, Roma kapitali! Të lutem shumë nuk dua një dhunues fizik pranë meje. Ku është sekuritasi jotë? A je ti ajo e cila thot kam edhe kam edhe shoferin tim. A je ti ajo që tu kur dali Tiranë, a jeni ju këtu që kur dali Tiranë me dy kapela dhe me dy farsyza del. Se gjithë a jeni ju? A jeni ju kjo që është më e njohur në Shqipëri? Të lutem. Ashtu thot, nuk thot, nuk thash unë. Kjo thot. Të lutem, nuk dua një dhunues fizik që përdor edhe thikën me tension. Cila the një, një vjet e 8 muaj kemi kemi bashkë jetu, kur limi të tha në dhomën në, në banesën time nuk vjen dikush pa ftesë. Do të thotë ti ke shku me zor te ai. Do të thotë ai ka pas nevojë pranë meje, të lutem. Pak a shumë. Ndoshta po them. Dua pranë meje një dhunues fizik që përdor thikën me tension. Era e 200 herë që pe një që të fjali për Albën. Se gënjen. Se gënjen. Dua një dhunues fizik që përdor thikën me tension. Gjithë me mua, me nerva dhe fytyrë të skuqur. Të po, po, lutem shumë largo. Po, po, në të vjen. Të lutem shumë largo. Duke mos i ndenjur afër. Jo, mos mos më brek, mos më brek. Unë jam larg 1 metër edhe 10 centimetra. Të lutem shumë, stop dhunuesi fizik që tension përdor edhe thikën me nerva. Në të vjen ajo, unë vi. Jam unë atje, larg. Ja, ja, Stop dhunuesit fizik që përdor edhe thikën me nerva aty larg në pjatë boshe, në dërrasë boshe. Ajo është ka kokat e këmbët, 24 orë. Të lutem shumë. Bravo. A gënjen, gënjeshtare. Stop dhunuesit fizik që përdor thikën me nerva, të lutem shumë Edhe nuk e ka pastru, unë e kom pastru, se unë jam pastrus këtu. Të lutem shumë, rri Po. larg meje, se s'dua dhunues fizik pranë vetes, që përdor thikën në tension e sipër. Unë e përdor thikën për këto. Të lutem shumë, stop dhunuesit fizik që përdor thikën në tension. Ky veç se kish fluturu prej shtëpisë. Po. Labi qëndro atje. Stop. Edhe pak, edhe pak. Fol tani. Stop. E përdor thikën në tension. Kjo ishte këtu. Po të kisha bërë, po. A di se, a di se është... Pa valixhe. A di se kështë po. Kur e kështu të saj, a kur e kështu kështu, më thënë, nuk ka lidhje kjo. Po levo Labi se s'di A kupton? Labi të lutem, edhe pak të lutem. Vetëm respekt që kam ndaj teje. Mos lëviz. Ti je mashtruse, mashtruse, Tani si je mashtruse, mashtruse, e cila rren, jo limi, s'limi, tha, a di çka tha? Bas limit, unë kam pas një të dashur tjetër, edhe i thash, a është limi, tha, jo, një tjetër. Të pa e zëra ta me disa të dashura, edhe zëra me gjërat narkotike, dhe unë dava. Tani, kur erdhi limi, kur erdhi limi tha, jo, para se marrë limi tha, një ditë para se mi në bik, pijame, vetëm për pijame, nuk e di jemi zënë, edhe jemi ndarë. Tani tha ndryshe, jemi da tre muaj, o që unë që dy muaj gjysë të gjoj këto, ti që 2 javë, 3 javë, mos bëj. Po. O, nuk jam të fol me ty, jam të fol me këto, nëse don me... Po. Se ti Auror po thua që unë i kam thënë këta llafe që i thot Labi? A të gjithë dhe pijame, a ka thënë një ditë përpara u prish me limit për që pijameve. Pijame që ka veshur. Pa i sa po thash unë jam ndarë nga limi për pijame dhe ti the bo po, Labi për gjëra që i dim që i kemi dëgju. O, sa e bukur kjo zemër, mos ka dhënë limi ty. Dhe me thënë juve jeni në gjendje me bo çdo gjë kundra Albës, sa që të besoni edhe shpifjet e Labit, Aurora, do që Me fjalët e tua e ke thënë. Me fjalët e tua. Alba nuk jam thash që jam ndarë nga limi për pijame që ju e besoni Labi. Çdo gjë që Hajde, Dojçe! Dhe pse Alba zgjedh, Labi mos ja them të një vërtet, Hajde, do të që ju ta besoni çdo llaf të Labit që përdor Hajde, Astriti! Qifi juaj si femra që unë keni ta besoni Labit se është kontra Albës me shpifjet e Alba nuk thash që jam ndarë nga limi për pijame. Është idiotllëk nga ana juaj të besoni që Alba është nda me limin për pijame. Idiotllëk nuk jam nga Aurora, Dolqa, Gerta dhe Beli. Ja pra që vetëm i kur dhe një. Labi vetëm se është kontra Albës. Mos e u bu. Të lutem stop, rri larg meje. Dhun, Jo, ti u shtyve të krahu im. Të lutem stop, rri larg meje. Shikoni, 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 shikoni ka dorë. Të lutem stop, rri larg meje. Mos u ngjite dora Jo, ime të hapësira ime personale. Stop. Nuk dua një dhunues fizik që e Jo, përdor thikë me nerva të ngjirë. Jo, të lutem sa s'mundem të të shoh fare. Hajde, hajde, Dojçe. E, Dojçe, baja zemër bukur që të ka dhënë limi, të lutem, baja. Hajde, Dojçe. Kushtrim fala, Hajde, Dojçe. Po as nuk A shkove të kushtrimi tash mi fole? Qa duhet kushtrimi ty? Ti kje Të muhabet me mua? lutem stop Jo, se nuk dua një dhunues fizik që përdor ti je thikën me mashtruse. nerva, Ti je, aty ti je ngjit me mashtruse, ja mua në kamerat tash tension e shikoj, shikoj. sipër. Shikoj edhe kamerat tash Sepse në rast se do ishin kamerat, një njeri si ty mund ta lëshoj edhe thikën pa pikë problemi, Po, kështu si ka ardhur situata. Që je çdo gjendje, çdo gjë të bësh për lekë edhe për Për famë. famë, për lekë dhe për famë. Të lutem, për stop. kamera. Jo, pa për Stop. kamera, për lekë dhe famë. Për lekë dhe famë. Stop. Mos u ngjite dora ime. Mos u ngjite dora ime, shtiu. Se ka problem. Nuk janë Ajo do lek, fam, Dakord janë fam. Ajo do lek, lek. E për dashni, se ka problem. Që shumë andej? Vlla i madh nuk i shkon keq me nalë shumë një kongë. Mos e fshi. Mos u ngjit. Se ajo do Mos u ngjite dora ime. Fam, ajo do Ua, çfarë dhune. Po sa herë ka kap ajo Çfarë kështu, dhune. Labi, atë Kjo është dhunë. ka problem. Kjo është e palejushme. Se ka problem. O, zot. E për dashni. Na u hap barku. Se ka... Ajo do fam. Ajde, në shëna që të kam, vlla i madh, Forca, please, se forca. Shumë të mungu Duhet që kjo me i dhënë kongë. gajret vetes. Ajo do fam, fam, ajo do lek, lek, E për dashni. se ka problem. Kujdes, o Beni Ajo do do bie. qënd, Beni do bie Me se janë ato lek. dy gropa. lek, e për dashni. Tu me nu njerëzit për një mes. Si ja bërë të ludo. Një kështu. Tani. Ajo don fam, fam, kushtrim, ajo don lek, lek, e për dashni, ni, s'e ka problem. Ma performanca kushtrimi. Kushtrim bre vetë emri kushtrim të kallzonë. Lëshoni kushtrimin. Dhe përdore thikën me nerva, gjithë me mua, dhunues fizik. Hajde mare, mare, turp më rrenat e tua. Rrenat e tua, të kishe, të kishe bo këto këtina ludës, të kishte tregu ky. Stop. A di çfarë ka thonë ky? Të kishe bo ashtu që më ke bo ti mu. Stop, dhunues fizik. Ti më ke dhunu, kokër gjumit që kom qenë. Stop, dhunues fizik. S'është e vërtet, kjo është rrena. O të lutem, vllai i madh, po, daleni. Pasha Zotin vllai i madh të lutem daleni se thikën e përdori me nerva dhe me tension pranë meje. S'është e vërtet, Një njeri që nuk u ngop duke më quajt të pamoralshme në mes të prajmit. Një njeri që nuk u ngop edhe duke përdor gjuhën e dhunës që më tha zbrit të poshtë dhe ta tregoj unë dy tre herë. Dhe një njeri i cili përdori thikën në tension aty pranë meje me drejtë të dashur, jena brenda big! Brenda big edhe duhet shfaq një dhunë fizike po. dhe të përkrah një dhunuesin fizik. Ti Klod që ke respekte për femrat, paktën nuk e përkrah dhunuesin po, fizik. Po publik i dashur! Ka po... Po, po e dëshmoni edhe ju vetën tuaj. O publik i dashur, jena brenda big! Fjalët po dalin ndryshe, ama ndryshe folin sytë. Stop dhunuesi fizik. Ta dashnia ka ngel për një moment të dytë. Për me ditë vërtetën, për rrena, mashtrime, gjitha. Alben duhet me pyt, jano, për me ditë vërtetën, kush e ka përqafu në fund. Që përdore dhe të duhet me pyt, jano, he, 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 Qyqe. Mo. Stop. Hajde. Diçka nisi loja dhe tani me idhnime, Dy muaj e gjysëm, rrena dhe mashtrime. O publik i dashur, jena mrenda big! Fjalët po dalin ndryshe, ama po e falin sy. Ta dashnia ka ngel për një moment të dytë, për me ditë vërtetën. Albën duhet me pyt, jano. Prince Vanilla. Hajde, Alba? Ja, Prince Vanilla vetëm. Vazhdo, vazhdo, Alba. Alba? Mos të lutem më rri larg o dhunues fizik që përdore thikën në nerva aty ngjit me mua në tension e sipër se po t'ishin fik kamerat ti rrezik ta lëshon edhe thikën. Më thuaj, kjo është femër, kjo është shembull për femër shqiptare? Pua, ti je shembull për femër shqiptare. O zot, o zot. Çfarë Alba? Stop dhunues fizik që përdor edhe thikën në tension edhe me nerva. Se po t'ishin fik kamerat ti me siguri e lëshon edhe po, thikën. Dhunues po, po. fizik, stop. O, more qoftë. Stop ti që merresh me moralin e femrave dhe ti që bën sjellje perverse kundrejt femrave. Të ka ngel edhe dhuna fizike dhe gjuha fizike. Çfarë fjalë? Ua, ua, çfarë Albe? Ua, çfarë Alba? Alba Pollozhani, si je Alba Pollozhani, si je si po kalon, a je lodh, a je mirë, ça po bën, çfarë plani ke për sot, si je, a je mirë, e si ke mundësi me rrajt, a the vetë që jeni prishur për shkak pijamit. Pse gënjen? Eja në dhomën e rrëfimeve. Pse gënjen? Pse gënjen? A e the ti, u, mistera.